Cilin ta veçoj? A bën që pyes për një reper të shumë. Unë e adhuroj personalisht, kur njerë se këmë dëgjuh këtë stil muzike, mirë po, nga më, atër e këmë dëgjuh, më ndaj edhe juve e këmë fillu që më dëgjuh, dhe më thanë edhe i këmë transferur atër, për unë i katilat, që janë në New York, që me ndonë? Po, unë e kështë. Janë të mirë? Po, po të mirën. Keni bashkëpunim me ta? Bashkëpunim, jo s'kena bashkëpunim me ta. Ne kemi dashi, kemi ftu të vinë në Skandinavi, mirë po... Reperat mirë ka, gjithka, po tash... Edhe sharjet edhe ato. Ti moj mavim vëna që karin tem. Une po du fërka, un po du problem. Meri ata piva keqa i kin krasve. Rodinja i qiu. Ti mu mi kari që zgrëzohen ma shananen. E kom një lem për ty, shqipe ta hongë shantanen. Qëre për tërë shantash, e rogë.